Po shikoni, unë mendoj që kote prime, apostrofimi i im dhe i familjarët mi konsideroj që është i pa drejt, se në është i përqëndrushëm, se në rëndë parë mediat kanë mundësi të njohin në tërsi problemin që nuk kanë dashur ta njohin. Nuk do të thotë që njerëzit që janë familjarë me mua mos sponsorohen asnjë. Po duhet të thënë që ne jemi vëllezër dhe motra 11 veta dhe të gjithë kemi familjarët tonë. Prej të gjithë vëllezërve vetëm 3 veta kanë ka dy djemë të punësuar në institucionet e shtetit dhe ato që 20 vjet. Nuk po bëhen fjalë për këtë mandat. Këtu gabimi më i madh është. Për një mandat është një njeri, por për gjithë mandatet janë diku në 6 veta. Kështu që unë kam 4 fëmijë dhe asnjë fëmijë jam nuk është në marrëdhënie pune ende. Do të thotë është një keqpërdorim i nga dikush me qëllim, megjithatë unë s'kam dashur të përgjigjem se konsideroj që është e pamundshëm ti përgjigjesh qëllimkëshive. Dhe po, megjithatë unë mendoj që në Kosovë ka nevojë vërtet të ndryshohet qasja e të punësuarve në institucionet e shtetit. Duhet ndoshta në të ardhmen të formohet një komision shumë profesional me njerëz që kanë integritet dhe dinjitet, me njerëz që kanë dashuri për vendin dhe vërtet kur hapen konkurset, letë ketë një konkurrencë. Krejt normale, më i miri letë ecë. Kjo do duhej të ishte, fatkesisht kjo nuk është, se shumë gjëra kanë filluar keq, bili kanë filluar keq që në kohën e Umikut, janë vazhduar dhe për këto fenomene që janë të dëmshme për shoqërinë, unë kam shkruar që nga viti 99, 2000 e këndej për këto fenomene negative ku punës nuk i gjendet njeriu, por njerëzve u gjendet punë. Konkurenca duhet të respektohet, më të mirët duhet të jenë detyrat për përgjësit e tyre. A është një pijuj më i mire, kur aplikoj në mëjti, ja Unë ndikoj nuk një e di, isma? nuk është qështje e ime që ta di, dhe tëtë është qështje e atyre që e kanë kryer. Prandaj, unë mendoj që kështu nuk duhet të shtrohen qështjet, po duhet të shtrohen. Sa të afërmit e mi, gjatë gjithë kohës që unë kam qenë ja 10 vitën në institucionet të lartë të shtetit, ku në cilin institucion pavore e kanë drejtuar ta? Cilin institucion të rëndësishëm e kanë drejtuar ata? Unë mendoj që edhe njerëzit e afërmit kanë drejt të punësohen. Po, unë edhe njerë po thamë, nga 23 a 4 nipa mesa që e kam unë, janë 5-6 të punësuar tjerë, ose janë jashtë vendit, ose janë në biznese private ndryshme të punësuar, por nuk janë edhe nuk kanë detyra të larta në institucionet e shtetit. Nuk kanë pas asë në kohën kur unë kam qenë aty, në institucionet larta të shtetit, nuk kanë asot.